Shoqëri e mirë dhe përveç informacionit duhet dhe pak argëtim. Dhe të tillë e kemi menduar sot, ndaj krahmeje, ndodhet edhe një shoqja ime. Në fakt e shkreta na ka ngel pak zbuluar, por do t'a veshim shumë shpejt sepse është pjesë e një loje që do të zhvillojmë me dy të ftuarë që do të jenë pjesë e parë e emisionit, ashtu si kundër do të kemi lojra me të gjitha të ftuarë të pjesën e dytë dhe në pjesën e fundit, po cila do të jenë ato. Gjatë diskutimeve në redaksi, gjatë vëzhgimeve për të ftuarat tona, hasëm shpesh në disa emra të fashion blogereve apo të make-up artisteve që kanë faqet e tyre, blogjet e tyre shumë të ndjekura dhe të suksesshme në Instagram apo në Facebook dhe në faqet që ato drejtojnë dhe të cilave u përkushtohen çdo ditë të jetës tyre. Dhe ajo që vumre nga disa propozime her pas here ishte Sara, fashion blogerja. Po Sara, ajo fashion blogerja tjetër. Dhe dëgjoja vetëm emrin Sara, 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 Sara. Thash, ore, sa Sara janë këto fashion blogere? Dhe dolën që ishin shumë në fakt, më tepër se sa ato që do të jenë këtu. Po neve kemi përzgjedhur 5. Pra të gjitha ftesat e ditës së sotme, të ftesë në 5 do të shkojnë për Sara. Të 5 vajzat janë me do mosha mesatare është diku te 22, aq ndjem edhe unë në shpirt, 22. Kështu që Çuje do trim dhe kjo mosh mesatare sot për të kuptuar më tepër nga bota e tyre, argëtimet, pse kaq të tërhequra mbas fashionit, make-upit, pra modës edhe grimin nëse do ta shqipronim disi. Të vi Sara e parë? Po e ndjekim përmes klipit cila është. Sara Gjordeni, bukuroshja 22 vjeçare, diplomuar në Fakultetin Juridik, por me shumë pasionet të tjera. Karriera e saj nisi si fotomodele për të vijuar me pjesëmarrje në disa kompeticione bukurie, duke përmendur Miss Universe Albania 2016, apo përfaqësimin dinjitoz në Miss Globe International në vitin 2014. Shumë media kanë vënë në dukje ngjashmërinë e saj me yllin e Keeping Up with the Kardashians, Kylie Jenner, edhe pse vetë Sara nuk mendon njësoj. E apasionuar pas të bukurës, modelingut, moderimit e muzikës, Sara është gjithashtu një nga ndjekset më të rregullta të lajmeve mbi astrologjinë. Kështu që t'ju urojmë mirë se ardhjen Sarës së parë, Sara Gjordeni! Hajde mi Sara, mis fotomodele! Shumë gjëra, si e? Mirë, mirë se vjen. Shumë knajsi që vi prapë. Edhe me fustan të zi, a? Sërish me fustan të zi. Po, edhe në pak si. Po, pse nuk ju ndajt shpirti nga e zeza juve që merreni me modën? Unë edhe herë në parë erdha blonde dhe tani erdha me flokët e zeza. Pak nuk e ndryshuar flokët. Sara, tani, diplomuar për juridik, por tërheqja dhe pasioni duket që lidhet më shumë me të bukurën, me modën. Do them janë 50-50 të dyja, pasi jam shumë e dashuruar edhe me drejtsin, po edhe me televizionin, me modën, me të bukurën, si që tha edhe në insert. Kështu? Po që ta kanë vënë duke pak në gjashmërin me Kylie Jenner, me një nga personat më të ndjekur. Po ti vetë nuk e pranoje, tani në ca postime mu duk mu ajo poza e kokës, apo i gjithë pozimi që në gjason të me Kylie. Êshtë e vërtet, dhe unë kam thënë si njëjtë në gjërë që vetëm në disa poza, në disa kënde, apo kur i kanë flokët shumë të gjatë, apo të zinë. Tani cila jeti tu? Hajde, tani. E shiko se kjo foto e këti është bërë në Kuçovë, kështu që sigurisht që unë jam kjo këti. Se vetëm nga jo, pse, më gjam pak si një lagje Beverly Hills aty, ja. Do shta nga Palma, që janë të Boulevardi. Me që datë unë, kam thë dhe vazhdo të atëm, nuk besu se i njaj, vetëm disa foto ndoshta. Ndoshta, disa foto që duhet kënë Photoshop? Duhet kënë ca regullime për një vajzë? Kanë filtra. Filtra. Kanë filtra, nuk e një për filtra. Kanë filtra. Por, duke që se më bëjë një emision që është live për dit, nuk mund të shihem edhe ash pas Photoshopit, sepse njerëzit e din më shojnë gjdo dit se si jam, kështu që... Ti përmonë të originën tënde nga Kuçova, sa vite ke jetuar aty? Është vërtet. Deri nga mosha 3 deri në 13 vjeç dhe më pas kam ardhur në Tiranë. Ka qenë një disavantazh, një paragjykim për ty prej ardhjes? Absolutisht jo, unë mendoj se ata që e përdorin në thonjza originën si justifikim që nuk ecin dot, është fix justifikim. Ai që do të ecë përpara ecën, nuk ka as justifikim, as origjina, as mosha, as gjë. 13 vjeç erdhe këtu, pastaj
Nëse në sa vjetë qishe kur more pjesë në të konkurset e Bukurisë kur filloj? Kam fituar misin në qytetin tim, në fakt kam konkuruar në Berat, kam dalë aty mis, dhe më pas kam konkuruar në Miss Global Albania. Aty kam fituar sërish. Miss Berati po. Po. Miss Global Albania po. Në çfarë viti? Kur kam qenë 16 vjeç, në 2013-ën kam fituar Miss Beratin, në 2014-ën, në fillim të 2014-ës kur kam qenë 17 vjeç, fitova Miss Global Albania dhe si pasojë kisha të drejtën të përfaqësoja Shqipërinë në Miss Globe International. Kam qenë konkurrentja më e re atë vit, kam jam nisur ditën që kam mbushur 18 vjeç dhe kam dalë në vendin e 21 nga 156 shtete, që për mua ishte shumë. Kështu nisi gjitha. Përdojnë, këshu nisi për të vazhduar pastaj me fakultetin, studimet për drejtësi. Po, aktualisht unë jam në master, jam viti parë në master shkencor për të drejtë ndërkombëtare dhe penale. Dashuria për juridikun nisi nga familja, le ta themi, sepse ishin gjatë gjithë kohës të fokusuar te kjo pjesa e shkollimit shumë më tepër sesa tek pjesa e medias. Normal, familja. Si çdo prind. Nëna ime gjithmonë ka dashuruar drejtësinë dhe le të themi që jo e ka imponuar, po e ka ushqyer atë ndjenjën e degës juridiku të kun dhe mbarova për drejtësi. Mbarova për drejtësi, po ndërkohë vjen faqja, no? Do për kushtimin ndaj Instagramit, ndaj fashionit. Pse kjo tërheqje? Është pikë e parë që vjen, ndërkohë që është shumë normale për brezin e ri që e vërtet përkushtoi kohë Instagramit, po ti duket që përkushton më tepër kohë se kërkon foto profesionale, ka angazhime më të shumta. Atëherë, nuk është se jam e fiksuar le të themi pas Instagramit, por puna si prezantuese më ka bërë që të paktën të postoj një herë në ditë apo dy herë në ditë, një herë për veshin apo një herë për temën e ditës dhe si pasoj duket sikur i kushtoj shumë më tepër kohë se ç'dua ti kushtoj Instagramit. Me gjitha të, më pëlqen të jam aktive në rjetët sociale, po më gjitha më pëlqen edhe të shkruaj në rjetët sociale dhe të përcel disa mesaje që ndoshta nuk ka lidhje me foton. Të kjo foto shumë e bukur, ha? Për 22 vjetorin. Po, që në kam bërë për 22 vjetorin tim. Ishte një... 22 vjetori në qëfar muaj e ke festuar? Në 3 shtator. Jam shenja e virgjëreshës. Me që se e kishë ndëksuar dhe në klip që je e dashuruar dhe ma astrologjin. Qa thua të virgjëreshën? Kam një 8 vite që lëndzoj për astrologjin. Dhe e gjithë rejtë shoqëror, sa e më takon mua e Sara, që thuet për ujorin? Dhe më qam, oke, dhe unë mirë jam, po të si. Dhe të pyesin gjithë kohë, sa një për këta. E vërtet, e vërtet. I ka hapur në amin vetës. Po që të bëj, kam gjetur belan vetë. Para disa kohësh ishte dhe që u bë dhe si lajmë që Roberto Cavalli hyrë në një... E vërtet. Në një moment që ti ishe live në Instagram, të hyrë dhe aji live në komunikim? Po, unë me Roberto njëhem që... Aji vërteti? Po, Miss Globe 2014 në Shqipëri, kam rënë në syrin e ti. Dhe, oke, kjo është videoja. Dhe edhe të gjohet qarë që aji është duke më pyetur se ku po shkoj, që duhet bëj kujdes mos përdor telefonin në makinë e tjerë. Njihemi dhe flasim, kemi komunikim her pas here. Që ka të në duke, të ka theksuar diçka? Për fotogenin. Për fotogenin. Më ka thënë që jam një ndër firmat shqiptare më fotogenike që ka parë, sigurisht nuk e kam takuar, nuk kam pasur rastin të takoj. Me që thatë, në të ardhën e ndoshta, nuk e dijetë, pëse jo. Po këtu, për qëfar po të pyesë konkretisht tani të video? Thjesht, më pyeti nëse isha në Milano, edhe i them që jam në Tiran, dhe më thot nëse e në makinë, mos e përdor telefonin, sepse mund bërsh në një zarar të vokës. Dhe ti në faktit duke i dhëm vetë makinës aty? Jo, në faktë jam nga ana e pasagjerit, nuk e di pëse e kuptoj se kur po jepja unë makinës. Ashtu duket, apo kështu duhet themi në tani, përsa ko po flasim publikisht? Ana këtej, për ata q Shko, kam bërë ka shumë gjëra se që nuk e disi se si mund të shuaj vetën, por dhe thoja, as pjesë e show bizit, nuk e disi si të shuaj vetën, as prezentues, as mis, as kryuese kompanije. Në fotografinë e ke shumë të bukur për shumë. Faleminderit. Kjo është një fotografi në një nga studiot e INTV, aty ku më punoj. Nuk është foto profesionale, po është një foto që më kam dashur të regoj veshën e ditës. E qartë. Pjesë e punës tënde, pra? Po. Pjesë e punës tënde. E qartë. Po, këtu da një kaca filtra? Ka. Ka, kam. Ajtë nëjë tregonë që ka. Për më tepër kam lente të vendosur, ajtër pik falso. Kam shumë make-up në fëtyr, ka edhe filtra, po. Ti me ndonjë që pëlqet se ne themi shpesh naturale, bukuria naturale, këshu pëlqet, aj shumë në fakt naturalja sa që dhe trumbetohet me të madhe? Pëlqehet.
pëlqehet pafund, sidomos ne femrat nuk e di pse kemi një mani shumë të papar për t'i pëlqyer shumë seksit kundërt. Dhe për nuk e di pse ekziston kjo mania. Në fakt në rrethin tim shoqëror e dëgjoj shumë si fillim vetes. Pastaj të tjerëve dhe ndoshta. Po mirë, normal që ti ka pëlqyer vetja për sa kohë ke bërë grimin e veshur. Doja të dilat e natyrale, sigurisht televizioni kërkon shumë grim. Po nëse vjen puna te natyrale, un jam të paktën një ndër femrat shqiptare në Instagram që njoh pa i përqefin vetes pa modesti, që postoj shumë foto që janë naturale dhe nuk e kam problem. Po megjithatë puna ime kërkon që unë të lyhem kaq shumë, kështu që s'kam ç'bëj nga një anë. E kishe vënë re më përpara, përpara se të kontaktonim ne këtë prezencën e shumë Sarave për sa i përket pjesës së fashion bloggereve, make-up artisteve. E ka vërtet. Prezi tuaj një moshje li pak a shumë. E bëm një grup chat dje në dark edhe kam dërguar një voice që i thoja vajzave, është e vërtet se gjitha ne aty kishëm emrin Sara dhe po thonim që okay, ai brez dy emra ka pasur. Sara dhe Angela. Nuk e di pse janë kaq shumë Sara dhe kaq shumë Angela. Ka ndonjë kohë të atyre viteve? Unë dhe ishte të zemë, ma ka vendosur emrin nga Sara Connor, sepse ka pasur shumë qef, po këngë me emrin Sara nuk ditë ketë. Nuk kam dëgjuar. Ne kërkuam, Sara ishte një këngë që e ka bërë Pino Daniele, për vajzën vjetër, Sara. Po, normalisht është okay. pak më shumë se sa. Ja në 96 ai. Po edhe jeni brezi që me muzikën italiane, me kulturën italiane, ndoshta nuk jemi shumë më larg. Nuk jeni shumë të lidhur, jeni më në perëndim se sa kaq, por të kalojmë te një Sara tjetër. Po patjetër. Ta prezantojmë e ndjekim përmes klipit se cila është Sara që do të vi tani mbas Sara Jordanit. Është ende në një moshë të re, por pasioni për modën e ka bërë një nga figurat më të dashura për të gjitha vajzat. Bëhet fjalë për Sara Berishën, një tjetër studente drejtësisë që ka vendosur të ndjekë ëndrrën e saj. Gjithçka nisi pak vite më parë, kur Sara hapi blogun e saj të veshjeve në Instagram dhe prej asaj kohe, blogu është rritur bashkë me Sarën. Nëse zgjoheni një ditë dhe s'keni ide si të visheni, mjafton të hapni profilin e saj për t'u inspiruar nga shumë kombinime interesante. Me emrin e kam shumë të thjesht punën sot, që është Sara, por vjen Sara Berisha! Oh, dhe normalisht duhet ta xhiroj. A jemi live? Jemi live në Instagramin tim. Hello. Përshëndetje. Puna, jemi live në televizion, po duhet jemi live edhe në Instagram. Ku të mirë? E hodha apo mos i ku dëm? Jo, jo, e kam këtu. Të lutem. Ne u takuam pak më parë. Po ju takuat, se nuk e vënë diskutim. Sara Berisha, po ti ke një hën në fund. Një Sara. Po atë hën nuk e nuk e thotë. Po çfarë duhet ajo hoja? Nuk e di, po thjesht ma kanë vënë sa për ndryshim, ne ka shumë Sara. Sara, e kishin problem? Prindit e tu apo jo? Nuk besoj. Kush ka dash, mami, babi? Babi. Po. Babi, për shkak të ndonjë këngë apo e diskutonin pak me Jordanin, ti dhe mbi emrin. Ja, në gotë vërtet. Jo, në fakt mua emrin ma ka vënë Tezia, po këtë hën ma ka shtuar babi pastaj, edhe nuk e di pse. Edhe ti Tezia ta ka vënë emrin? Po, edhe ti. Et mëshme. Po pasi të bëjmë okay. Edhe ti një studente e drejtësisë. Po, jo tani. Ja, tani shumë koincidenca këtu në studio. Po, edhe un jam studente e drejtësisë. Këtë vit jam diplomuar për tërë vjetar. Bachelorin, pa, ti ke mbaruar. Dhe master nuk e kam nisur akoma. Pse, që ndodhi? Çështë vërteta, këtë vit kam vendosur të bëj pushim, thjesht, dhe më dhëmë për të menduar, se për të reflektuar nëse, dhe më dhëmë për t'i parë gjërat pak më thellë, nëse vërtet e dua të shkollë që kam bërë, apo dua të bëj diçka tjetër, mund të nisë një shkollë tjetër, ose të bëj një master që nuk ka lidhje për drejtësi. Drejtësi, po që mund të ketë lidhje pikërisht me këtë përkushtim që vërejmë neve në rrjetet sociale? Do doja shumë, po nëse, do më thënë, këtu në Shqipëri nuk është se ka një shkollë specifike për modën, dhe po këtu e të parë. Me thënë dhe drejtën, më ka pëlqyer dhe pjesa e marketingut, sidomos tani që merrmi shumë me këtë pjesën e Instagramit, marketingu ka hyrë kudo. Te veshjet, te produktet kozmetike, të gjitha. Po, edhe kam menduar, por kismet, kjo duhet parë në vazhdimësi. Kur në vazhdimësi? Se tani një vit bëre pushim. Edhe pak muaj ke. E di. Dihesh më e tërhequr nga kjo pjesë?
ndihem shumë e tërhequr, sepse un blogun e kam hapur vitin që kam filluar dhe shkollën. Paralelisht. Paralelisht, po. Dhe nuk e kam lënë asnjëherë shkollën bazdore. Mm-hmm. Të dyja i kam menaxhuar shumë mirë si shkollën dhe punën në blog. Por që në momentin që një pasion kthehet në punë dhe një gjë të pëlqen dhe e bësh e suksesshme diku, të tërheq shumë më shumë. Mm-hmm. Dhe çfarë bën ti si punë? Më konkretisht për ndonjë që s'na ka kuptuar akoma? Jam blogger mode. Si kjo duket si pjesë e bukur, ëh, domethënë që vishu, rregullohu, bëjnë disa fotografi që ti postosh. Po, domethënë këtu në Shqipëri kshu e kanë konceptin e bloggerëve njerëzit, po jashtë shtetit bloggerët e kanë punë dhe paguhen, domethënë në shuma të majme, udhtojnë, bëjnë reklamime të shumë produkteve, të shumë dyqaneve, të shumë markave të njohura. Paguhen nga hotele, dërgohen për pushime dhe shumë gjëra të tjera. Mm-hmm. Do të thënë deri diku kjo gjë është kthyer punë për mua sepse unë bëj bashkëpunime me dyqane, reklamime të shumë produkteve të ndryshme në Instagramin tim. Ti nuk është se merresh vetëm me reklamim, nuk është se ti krijon diçka vet, po. Jo, unë nuk jam stiliste. Jo stiliste, po tip editore mode apo që thysh nëpër kritika, kurosh imazhe. Domethënë pak a shumë ashtu, po që këtë gjë që po thua nuk e kam. Se tani unë dua t'ju sprovoj juve, se mirë që ngeni kaq të ashtu për emrin. Jo, ndiqni mua. Po mirë, sot një herë, gjykojmë lukun sot. Mund të pëlqen shumë. Okej, mendoni në fjalët që do thoni, duhet të jenë të mira. Si fillim dhe ja ku i ka marr masa tani. Po tani kjo manekina kot po rrinte këtu. Ah, oh, okay. Mhm. Mi shiko, po nisi unë para, nuk e di se çfarë është po do ta bëni. Okay. Unë do doja që secila nga ju të zgjidhni një shall. Nuk e di cili ju pëlqen, i bardh, Leila. A mund të zgjidhim dy? Dy sa të duash. Okej, okay, po ka një minutazh, një minutazh. Bardhë dhe green. Mm-hmm. Ideja është që çfarë mund të krijosh ti? Ta po shikoj aty kemi 2 minuta e 50 sekonda në dispozicion për këtë pjesë. Ti do të kesh 1 minutë dhe 1 minutë Berisha, po them mbiemër. Tani zgjidh çfarë të duash ti. Okej. Më lërë të zion e dhe të parë. Se ti e kupton televizionin që nuk utri. Po, ku tani unë këto tani. Okay. Ja, ndimoj unë. Mirë. Tani, do mundohem që të krijoj një X këtu për para. Unë kur kam qënë e vogël, mundohesha që të visha kukullat, për nuk e di se sa të jatë dalë. Se ka mundësit. Ska problem. Pra, që t'imbullojmë këto para të paktën. Edhe kjo me që se ishte pak më e trash, ta përdorim si fund. Sepse duhen vulluar dhe këto gjërat e poshtë. Po. Edhe zëda këto të dyja, duke qenë se bardha shkon me gjitha dhe nuk rrezikova me një copë që kishte shumë lule, shumë ngjyra, se kisha hall se mos e teproja pak, se si dimër që është shkojnë më shumë edhe po. Gjërat e errta veshur, okay. E nga para mirë është, nga mbrapa më bëni si kur nuk e shikoni. Okay, kjo është vesha ime. Dgjoj. Ta zëm që un do vishesha për një moment prej teje. Ku po. Ku e vesh un këtë veshje? Këtë e vesh si për bikini. Tu jesh në Maldive? Në Maldive, a nuk është shumë vend eksotik për atë fundin poshtë? Jo, për atë, po tani ne ta marrim parasysh ai nuk mund ta veshim dot në dimër atë lloj. Normal. Po ku mund ta vesh? Ku mund ta vesh un këtë? Në Coachella. Në Coachella. Se aty tërboj. Okej. Në Coachella. Ku ishte? Coachella është një vend ku bëhen përgjithsisht ato koncerte të çmendura që njerëzit i bëjnë flokët Leila dhe vishën një se stilit hipi. Po. Do i shkon. Po jo un, kjo nuk jam un. Të nuk mund ta vizhja un. Po kjo ishte çfarë mund të krijonim? Në kaq sekonda. Se nuk mund të të vizhja kur kështu. Mirë, kamera sigurisht e kapi këtë moment të Sarës, Jordanit. Ti do të mbash po këtë shall? Qoftë bardhin, qoftë grin, apo ke nevojë për një nga këto të tjerët? Po, ja, pjesën poshtë ta bëjmë me këtë. Saktë. Po pse do e ruash ti këtë sipër? Po bëj një gjë vetëm. Jo, do bëj diçka ndryshe, atëherë. Na mban ke sfidën më të vështirë, po, patjetër. Unë mendoj që këtë pjesën këtu përpara, miqës Jordanis, tani do thëritemi në mbiemra, unë mendoj ta bëj kështu. Ta bëjmë në një pjesë fjongoje. Më horizontal. Se ti mbulojmë këto. Më falni. Se i rëshkis ka pak. Ta ishte bim... shumë i buci material, pra ndë rëshket, no. Është. Ta bim në si fjongo, më falni, kjo është... Nuk rri. Jo. Nuk në rri, okay, Sara. Sa kej, po... Nuk rri, ajtë se po ndimë. Ka ato sekët ke qafa. Pra ndaj duhet të... Ja tani ta zëndodhe kjo vështirësi të live, qa do bësh? Si do e sa josh?
atë ma për punë. 5, 4, 3, 2, 1. Më vjen keq, po si të më fikallove. Ikë që të dhe mund? Ikë minutajë. Fitoj në tavolinë, fitore në tavolinë, thonë sa e sasja nisi farë. E ka fajnë manikini, nuk e ka mund. E mirë, ja po t'i dhurë, edhe një minutë po t'a dhurojë atë. Hiqe këtë, se ishte faj shalë. E o sara, si ka në ardhru kohë që të gjithë zhvisha vetëm hidha si shalë edhe hajtë. Por, fix. Nërsa këte, mendoj që dhe vishja si një fund, po ndë e lidhja këtu anësh, edhe bjeta kur të shkosh në Maldive, ose edhe në plash këtu në juk, ja, dhe lidhësh të anash. Faleminderit, ma dash këtë mirë, në të tople, zdo me thonë. Jo, më du, me ndo që kemi atë të vardhën. Mirë, mirë, tani po themi sfida të quhet e fituar në kohë të rregullt, për Sarën, Gjordeni, me kushtes, barazin. Okej. Me publicitet që të shumë tre Sarat e tjera se si do të shkoj. Thank you.